Ola, për shëndetje. Në fakt, sot është një situatë, ndoshta më e rënda, të pak të në Shqipëri nisës së pandemisë në 9 mars 2020. E them këtë sepse, si pas informacioneve tona, në sanatorium nuk ka më vënd, ka 220 të shtruar, ndërkohë që dera e urgjensës hapet dhe urgjensat mbrin vetëm kur lirohet ndo një shtratë, në një situatë ku spitali vetë, thashi, ka të ezaruar të gjithë shtretrit, ndërsa në urgjensë, numri i shtretërve është totalisht i zënë 25. A kemi 25 veta në pacient në gjendje të rënduar, të sjellë kryesisht nga veriu i vendit, të cilët ndodhen në urgjencën e spitalit, ndërkohë që në shtretëri sipër, pra në pavione, numërojnë 220 shtretër. Ekspert të cilët punojnë pranë këtij spitali, pra mjek pneumolog të sanatoriumit, na shpjeguan se fakti që ky spital po trajton 220 dhe jo 250 si shtrajtonte në fillim të dhjetorit 2020, vjen për shkak se të gjitha rastet që vinë në spital sot janë në gjendje shumë të rënduar shëndetësore dhe kërkojnë nga 2 deri në 3 apo 4 burime oksigenimi. Dhe për këtë arsye, në dhomat e tyre nuk mund të qëndrojnë më shumë se 3 persona për shkak se aq burime oksigjeni kanë dhomat, të cilat janë të pajisura me nga 2 burime oksigjeni për shtrat. Pra, kërkesa shumë e madhe oksigjenit nga të smurët bën që të dalin jashtë loje shtretrit për shkak se mungon oksigjenimi për në raport me numrin e shtretërve. Pra, pacientët që kërkojnë më shumë oksigjenim marrin oksigjenin dhe të atyre shtretërve, të cilët dashur pa dashur dalin jashtë loje. Sa i përket situatës në COVID-1 dhe në COVID-3, po ashtu edhe në COVID-4. Kemi rreth mbi 330 të shtruar në spitalet COVID-1, COVID-3 dhe COVID-4. Mjafton të kujtojmë që totali i kapacitetit të këtyre spitaleve është rreth 370. Por të mos harrojmë që spitali COVID-4 nuk është një spital mirëfilli i trajtimit COVID-it, por një spital rikuperimi. Pra gjithë barra bie mbi spitalin COVID-1 dhe COVID-3. Ambulancat që shikoni para spitalit COVID-1 dëshmojnë qartazi se ka, le të themi, mungesë shtretërisht dhe se pacientët vijojnë të qëndrojnë për një periudhë kohe para spitalit infektiv derisa lirohet një vend. Fatkeqësisht lirohen vende kur ka jetë humbura, por edhe kur ka dalje nga spitali, të cilat nga informacionet që kemi në spitalin infektiv janë bërë edhe të sforcuara. Pra, janë nxjerr pacient të cilët kanë qenë me oksigjenim deri në 10-12 litra e ndërguar në shtëpi ose në spitalet e rrethëve, sepse për t'i hapur vend pacientëve që janë më rënd, të cilët mbrin kryesisht nga rrethet, por edhe nga Tirana. Pra është Tirana që e ka ngarkuar në këtë gjendje spitalin infektiv, duke ditur që nga data 15, por jo vetëm nga data 15, por ka të paktën 10 ditë që rastet e Tiranës, urgjencët e Tiranës, vinë në infektiv dhe kjo për shkak se sanatoriumi u mbush me një shpejtësi shumë të madhe pas datës 15 janar. Ne mund të themi lajmi mirë këtu është që skaneri i sanatoriumit është riparuar prej ditës së premte në darkë dhe ka hyrë në funksion në mëngjesin e ditës së shtunë, pra të shtunës që lan pas, ndërkohë që ajo pajisje që mund konsiderohet si shpëtuese e skanerit, pra UPS-i ende nuk është vendosur dhe nuk është çudi që nga ikjet e shpeshta të energjisë elektrike si pasojë edhe motit të keq të këtyre ditëve të fundit mund të çojë sërish në një dëmtim të dytë të skanerit. Kujtojmë që skani qëndroi autoambulancat të Tiranës, kërkojnë ndjes që u shkputa nga ajo që ka pothoja, por situata është rënduar para infektivit, numrojnë kemi 2, 4, 6, 7 autoambulancat parkuara aktualisht para spitalit infektiv. Të shtruar, ka ardhur dita që ky spital të ketë edhe një aparatur të dytë të skaneri, sepse skaneri
në kushtet e Covidit është aparatura decizive që tregon edhe shkallën e përhapjes së Covidit në mushkëritë e pacientit. Kjo është pak a shumë situata në spitalet Covid, ndërkohë që urgjencat mjekësore janë shtuar ndjeshëm. Numërojmë. Pra në spitalin infektiv numërojmë 46 deri në 47 urgjenca, ndërkohë që në 24 orë të fundit në spitalin Covid-2 sanatorium kanë mbritur rreth 27 urgjenca. Pra në total, urgjencat të smurve me Covid në Tiranë shkojnë mbi 70 urgjenca në 24 orë. Një tjetër urgjencë ka Covidi nga rrethet, sa po kanë mbritur. Pra kemi një mbushje shumë të shpejt të spitalit, ndërkohë që kishim në pritje për të ushtruar pacientë, të cilët ndodheshin në autoambulancat që janë më pranë hyrjes së urgjencës infektivit, dhe vetëm në pak minuta kanë mbritur 3 urgjenca mjekësore që ju patët mundësi që t'i ndiqnit live pra ardhjën e tyre.